Do më pa të sun rri. Punë blita kotra për qef, pe atynve tani, kam një gomishteri, një atolauri edhe një rent-a-car. Janë një 36 supa. 36, a? Për shka pi mon, për tamël? I moj për biznes, më 4 copa ishe kurban, 4 ditë i në ullë. Përshëndetje për krejt, sot jena në fshatin Petrov, edhe jena me një bukurosh që. Qysh je? A je mirë? Jena të Ramiz Tërshani, Ramiz, qysh je? Mirë, faleminderit. A je mirë? Mirë, kalu. A po të ngon, a të ngon ma shumë? S'ma prish ko heq super, s'ma prish ko heq. S'ta prish kjo, Ja, a? heq se prish. I ma i vogli, a? Ma i vogli. Sa i ka bo? I ko 5 vjet tash. E rujt Zoti, inshallah. Faleminderit. me Qysh tonë. je? Mirë, Me faleminderit. shnet? Mirë. A po bën puna? Mirë shumë. Plus të rriti Fatma. Këto bukuroshët këto? Mirë, uj Zot, super. A? Mirë shumë. Sa copa i ki? Janë një 36 supa. 36, a? Që to, a? Keq të janë 32, dhe i kam shtallë nalt. Hajde ti shoh mi kin gjatë pak. Hajde se. Se janë pak të igra. Të egra, Pak, se dojnë të ujnë këtë. Se dojnë të ujin këto. Ja. A tu të është të piktyne? Hajtë këtë delit. Hajde shko. Ka Qëra? Pekingjin, hajtë ka Pekingjin e vogël. Që sa po mirë është Ramez me Njëna to? që 4 vite me deli. Që 4 vite, a? Për shka pi mon, për tamël, I moj për biznes më shumë. për biznes, për veti, a? Për veti, ko biznes. A pi mon për meshti, për mishit, për kurbana, a për tamël pi mon? Për kurbon është normal tash ku është shumë imit, janë proces lindjes tash pishihen edhe vetë. Sa i I mor. kim proces lindjes? Po janë tash për shembull dy kanë lind, katër e kam shtallë nalt, Ko- dy janë të lind tash. Katra në shtallë, a? Po, Do me thonë do me ku thonë- kanë tush një 40 po bëj kanë, a? Jo, do me thonë me 80 copa hin në kurban Bajram. Me 80. E, a do mi blej edhe do Jo, a jo, tash shton këtë, këto? këtë, do më do më këtë ka dy kingja, i bojnë 3, 2, të këtë. Kejt këto shumë on për Bajram, a? Bajrami ka, Do më prej tej në 10 turë, kë shumica, mësove të fërtofër. A pja vlen mu marrë me këtë Po. punë, Ramez? Ja vlen shumë, ja vlen. A pak punë e zorshme, kush do se dën, amo kush e dën, është punë shumë e mirë. Ti që 4 vjet, a? Po. Qysh janë nisë me këtë punë, ka ta morë menja mirë? Vallahi, më thonë drejtë jam mirë me gjej edhe ma shumë, me lëp. Me lopë ma Po, shumë. zor mi këshyrë. po. Zorë mi këshyra. Rastisht me një kushtëri temin aty. A i bliti një 4 super për qef, unë i bliti 4 për qef. Pe atynve tani, do më pa të sun rri heq. Sën rënë që, a? Ti punon edhe tjetër shka, do Punoj me thonë. me, e kam një biznes të vogël shtime. Okej. Kam një gomishteri, një atolauri edhe një rent-a-car. Që të të rija plus edhe me, Plus. edhe me dela. Me dele, ka pak. Bravo të koftë. Në sa, qysh po mirësh me këto në mëngjes, Por në mbrëmje? 15-7 normal në mëngjes quhna, ta gjij i lëshujna, deri në 5 punoj në lokal, pe 5 punoj në një PM aty, në pe 5 deri ku të rruhet dalë të livave. Kjo janë këtë livave, këtë i shfrytëzojnë në nadë më. Kejt është, Po, aty kim shtëpia të kinalt, okej, këtë e shfrytëzojnë ashtu. perfekt. Po, A, me lokal apo bën puna? ka punë mirë. Ka jam i lejmë unë me punëtur me këtë. Bravo të koftë. A, pe bon men mu rrit me ferma, Po, jo. të gjithë në 80, tani 4 kur copa ishes kurban, 4 ditë i noli. 4 ditë ishes, 4 ditë i noli. 40 ishe, Tani janë një akik, një kurban, diçka, po, veç, po. normal gjithë diçka bin. A do me rrit numrin ish? 80 100 më shumë. Qa ty pare do me shkua? Gjithë, po s'kam ven më shumë. S'ki ven ma Pak shumë. vogël, a është djali i dytë. I dyti, I madhi ti rujt- normal, i i kam madhi. çikat përpara djemve. Ti rujt Zoti. Faleminderit me tonë. Dy djema? Dy djem, dy çika. A, va, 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 va. Çikat i kam klos 9. Te i kam Cillin pe do ma shumë? Po fëmija do ketë njëjtë. Cillin po të ngon ma shumë? Ja, do t'i kam i kam në përgjithësi vetë shuqa unë i mën, plesh i kam këtë na, do më thonë unë i mujnë krejt. Po këtë vetë do më thonë me kingja, edhe tani normal kingja t'i shesim. E lopë që sa i heke? Jo, lopë i kom hiq, deli përpara deleve atje. Lopë i kom hiq që 4 vjet, babush. Që 4 vjet i heke, Sa a? vlejke. S'ja vlejke. Një normal i pata blej 11 viqa, 5 safën në trek, Po, a? 8 ju të ftufa. 5 sofën, a? Pesë Pse që tek? Po ja të smut, janë sot mirë në trek, por që Po, dhe se Dhe më thonë 500 euro veterinari i hangër edhe pet. edhe shkun. Edhe shkun apet shkun. Po, dhe po shkojnë. I shëma ju ke bo ish për dimër. I shumë normal i kena bo bëll, po subvencionet ne kanë vanu kësaj, sidomos komunës Shtimës, ne kanë vanu shumë. Po, a? Këtë komunat i kanë shumë, komunën Shtimës nuk kanë shu asnjë subvencion për shkak deleve. I kanë shu të grunit, tuka, këtë, a dele viju, për shembull kon 18 cent, 16 cent, deri 18 kg grunit, tash e bë për shembull 30 cent, hala subvencion s'kena marr. Kena apliku për subvencione, hala s'ne kanë shu. Hala, Jo. E vera a boni, a, pa, a keni mjell të këtë si? Po, jo nëse punoj të, se s'kam kohë. Se Unë normal i blej gjithë hazër. I blen, i blen të gatshme. I blej të gatshme. S'ke mjell tokë. Jo, Se si vjet u kon vera, vera e dobët u kon. I ju be ka po, se të të nash nervot, ke peshe. Po. Të ka do më hanë gjithë, se kur mos më roshik të bëhen kejt, po s'oni punojnë. S'ke S'oni punoni, s'ke kohë. Biznes. A vazhdojmë edhe pak, që kjo është e joti, ha? Jo, jo, atje i kam unë, atje. Që shtallë atje, ku është atje e bardhë atje. Okej, po. Po, shpinë e kam atje nalt. Okej, e që tu ujtë për mona? Po, jo, kjo ujë, kjo ujë buron pej tokës, aja atje pej fshatit Jezer, dhjen. A, a ka met hiç kush këtë katun, apo mirët jo, me këtë punë? Jo, kjo katuni është ma i madh komunë Shtimes. Ma i madhi Petrova, apo mirët kush me gjokë? Jo, la, mirët pak, me lop, ma shumë. Po. Me gjejla, me bika, me qësi. I kanë lona? Ha? Po, po, se ju, shumica e jetojnë jashtë, po ko këto ka vend, që thonë, ka tonë shumë punëtorë këto, me zejtari, me këtë senet mirën atë, me ndërtim, me këtë senet. Bravo i koft. Ti me edhe gruja po të nimon me Unë e gruja e kam dy pleq, dy haxhi, kam ma të mirë në botë. Ma të mirë në botë i kam ata. Ma të mirë. Valloj, s'besoj që ko pleq ma të mirë, kun se të Po thua? S'besoj, shumë më respektojnë, shumë i respektoj. Ja be veç janë tot, po. Valloj ju, ble ka mo, e di qysh ma upin krahun për çdo sen ata. Bravo. 75 vjet i kanë ama. A ki vëlla? I kam katër vllazni, katër motra. Po. Kallabllak. Po, po. Ty po doj kanë mas shumti, a? Po ma i vogli jam. Ma i vogli, sugari. Sugari. Që të ujin e pasni. Këtu dan buron ky ujë, aty del. Që aty Ky kurs në ulët, aja vjen pej Jezercit, ai lumi tjetër, këtu bashkohen dy. Këtu bashkohen. Këtu bashkohen. Okej. Na, Ramiz, falenderojmë shumë. Respekte për juve. Zoti të rujt, e ishalla të ecin punë sa ma mirë. E, për të mirë. Faleminderit shumë për juve.